Vazhdon telenovela e ish konkurentëve të përputhen, Ledianës dhe Mevlanit. Disa ditë më parë, Lediana postoi disa foto dhe video në rrugëtime që po marrin produksioni në për qytetet e Shqipërisë. Në këto video u pa të jeti praniqëm edhe Mevlani, por ende nuk ka asgjë konkrete nga asnjëri prej konkurentëve rreth lidhjes së tyre. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Mevlan Shaba ish konkurenti për Putën. Ditën e sot me ka folur pas kaq shumë kohësh për ndarjen e tij nga Lediana, duke e marrë vetë për si për fajin. I pyetur nga gazetari se pse i është lënduar zemra, Mevlani tha: "Nga mente mia se vajzat nuk kanë faj, unë e kam fajin." Do me thënë fajin për të gjitha ato që ndodhën me Ledianën, e ki ti, u pyet Mevlani. Nuk e di për cilën e ke fjallën ti, por në përgjithësi në jetën time, jap shumë e marr pak. Kjo është gabim, u përgjigj ish konkurenti.